Presionin dërkomtar për zbatimin e marveshës bazë të arritur mes Kosovës e Serbis është tuar pas zhvillimeve të fundit në veri të vendit. Në këtë drejtim, shefi Natos Gjen Stoltenberg i ka bërtiri e Kosovës dhe Serbis që të angazhohe në dialog. Për këtë tem, a i ka biseduar me përfasuesin e lartë të bëhes Gjose Borrell. Kosova dhe Serbia si pas ti duhet të angazhohen tash në dialogun e lecuar nga bëja, si rruga vetme për pache e normalizim. Prishtina duhet të dëpërshkallzaj dhe të mësmar hapa të një anshëm e destabilizuës. Na të do të vazhdoj të përkujdeset për një ambient të sigur. Ndërsa Kryeministri Albin Kurti sot ka pritur në zyren e ti raportuesen për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola Von Kramon, e cila ishte shoqruar nga shefi zyrës e bashkimit evropian Thomas Synjog. Në njoftimin e zyrës e kryeministrit bëhet e ditur se kur të i ripërsëriti qëndrimin se marveshja bazë tuhet të zbatohet shpejt dhe pa kushtëzime. Kryeministri ministri rikujtoj se zxedhet në katër komunat në veri të vendit ishin shtyër njëherë në djetor, dhe se tani pas mbajtjes e tyre me 23 pril, është të rëndësishme që të fillohet sa me parë me ofrimin e shërbimeve bazike për qytetarët, të cilat kanë munguar që nga fillimi i muajit nëntor të vitit të kaluar pas dorheqës e kryetareve para rendës. Për shkak të zhvillimeve të fundit, të shtunën krejrët e shtetit u takuan edhe me emisarin e Gjermanis për Balkanin përëndimor, Manuel Sarazin.